Zoti Sheo. Zonja drejtuese seancës. Së pari, jam i detyruar për të shumtën herë të ngrë çështje thjesht procedurale dhe shkelje së rënd të rregullores. Por mendoj se tashmë po vjen momenti që dhe ju të pranoni kërkesat tona procedurale dhe për rendin e ditës, sepse shoh që dhe pengesat që një nga pengesat që ka bllokuar atë diskutim ra para dy ditësh. Ne përsëri për këtë arsye ju kemi dorëzuar një letër zyrtare në institucionin tuaj ku ngrëm problemin e madh të rëndësishëm të censurimit të kërkesës tonë për diskutimin, për debatin me mocion dhe përfunduar me rezolutë për genocidin sërb në Kosovë. Element që është bllokuar në mënyrë më paradoksale, më antirregullore, më antikushtetuese nga ky parlament për mos thënë të vërtetë historike që i shërben realitetit. Pse? Pa dyshim, çështja është e qartë. Është presioni dhe kërkesa e Vučićit që i detyron të veproni kështu. Fatmirësisht, tashmë që Ballkani i hapur ra, në ra në një mënyrë absolutisht të çuditshme, për ju të çuditshme, për kryeministin të çuditshme, ashtu si ngritje dhe e subvencionoi, do impenjua në të, unë besoj se tashmë i hapet rruga edhe diskutimin të kësaj rezolute.